Shëndetje zonja dhe zotri, ju flas drejt për drejt nga studio Info Magazinës Tunklan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minutave në vazhdim. Shkojmë me zhvillimet kryesore, paralajmërojmë edhe intervistën e sot në studio. Ramush Haradina i viziton komunën e Prishtinës, kryeministri i Kosovës me kryetarin Shpend Ahmeti diskutoi për projektet e kryeqytetit. Haradina i tha se është në pritje të vizës amerikane dhe paralajmëroi se nuk ka ndryshuar qendrim për specialin. Ambasadori amerikan Greg Delaware i mirëpret qëndrimin e Këdri Veselit për gjykatën speciale. Nga ana tjetër, ambasada amerikane nuk ka komentuar refuzimin e vizës për kryeministrin kosovar, duke u thirrur në ligjin për privatësinë. Sot ekskluzivisht në Info Magazin flet ambasadori britanik Rory O'Connell, cili është qëndrimi i Britanisë Madhe lidhur me iniciativën e kuvendit për specialen, për qeverisjen dhe për aktualitetin politik në vend. Qëndroni me Info Magazin. Mund tjetë e pabesueshme për shumë kënd, për është Ramush Haradina, kryeministri i parë i Kosovës që viziton komunën e Prishtinës kësisoj, duke takuar kryetarin e komunës Shpend Ahmeti. Bashkë me Ahmetin, ai diskutoi për problemet më aktuale që tangojnë kryeqytetin, por Haradina nuk i ka shpëtuar pyetjeve të gazetarëve përse i takon në vizës amerikane, por o qëndrimit të gjykatës speciale, kur tha se nuk ka ndryshuar asgjë deri më tani nga qëndrimi i Aleancës për Armërinë e Kosovës i deklaruar më herët në legjislaturën e kaluar. Edhe Shpend Ahmeti është pyetur për zhvillimet brenda lëvizjes, vetëvendosje dhe dorëheqjet e fundit. Detajet nga kronika e Iliri Pirefës. Është hera e parë nga pas lufta që këmba e një kryeministri shkeli në objektin e komunës së Prishtinës. Sefte këtë e bëri Ramush Haradinaj, i cili të martën vizitoi kryetarin e Prishtinës Shpend Ahmeti së bashku me disa nga ministrat e kabinetit të tij qeverisës. Madje, Haradinaj këtë vizite krahasoi me takimet në mes qeverisë Kosovë-Shqipëri. Kështu vlerësua pasi këtu folën tema me rëndësi etike për komunën e Prishtinës. Dhe qeveria është interesuar sa më shpejt të shkojë edhe në leximin e dytë në kuvendin e Republikës Kosovës. Pastaj e diskutum pallatin e rinisë, që tashmë qeveria ka marrë vendim për kalimin e pallatit rinis në pronësitë komunës. Na kanë mbetë disa çështje procedurale që duhet t'i vendosim me AKP-n që kjo çështje të përfundohet. Haradina, i cili tha se këti takimi i parapriu një tjetër i vetëm me kryetarin Ahmeti, premtoi mbështetje edhe në projektet të tjera madhore për Prishtinën. Pallati në operë, se tregoj kryetari, mos ta përsërish. Bisedum për gjendjen aktuale në Ashim, po e kem fokusim testin PISA, është rëndësi e për gjithë ne, se të qi po ashtu. Por në këtë konferencë, fokus edhe më i madh u dha zhvillimeve më aktuale politike, të cilat i takojnë qeverisë dhe partnerëve të koalicionit. Shefi ekzekutivit nuk deshi të komentoj letrën publike të kryeparlamentarit Kadri Veseli. Por Haradina i tha se qëndrimi ti rreth gjykatës speciale mbetët i njëjtë. Na shëm pyshim mu edhe aleancën, ju dini qëndrimin tim. E të aleancës atëherë kërë o konë, kemë votu kondër, sot me arë votojmë kondër, ne jeshtë e kondër. A i komendoj edhe qështjen e vizës, kur tha se është në pritje të saj për të marë pjesë në disa ngjarje të rëndësishme në SBA. Zyra jeme ka apliku për vizë, vërtet, jo në disa ngjarje rrest, për që atë kom qefë me shku, për shumë dhe ishte tani një ngjarje në gallin e Ajovës, edhe generali nërë respektoj shumë, guvernirin e Ajovës e respektoj shumë, nuk kom marë për gjigje, pra për e thama atësru, është pashtu dhe një FTS për lutin e mëngjerit, i kom disaj, nuk kom e mrinë gjitha, se jam kryetari i qeverisë me gjitha te, po du të në zhjetë në një gjarë me shku. Kur të ma jetë i shkoj? Interesimit të gazetarëve nuk i shpëtoj as Shpend Ahmeti, të cilit ju kërkua komentimi i dorëheqjeve të fundit nga lëvizja vetë vendosje. Mendoj se ka ndodhë një kesh interpretim që dorëheqjet prej pozitave janë konsideru si dorëheqje prej vetë vendosjes, deri më tani të gjithë këta që kanë ndonë dorëheqje mbeten antarë dhe aktivistë të lëvizjes vetë vendosje. Dhe për mua, do me thonë, është, mos me thonë tash normale, se nuk është bashkë normale ajo që ka fundohë në vetë vendosje, me gjithat, është e drejtë e se cilit që të vendosë mbi atë se a dënë të maj pozitu dhejtë se apo jo. Haradina i Ahmeti janë takuar edhe më 21 djetor të vitit të kaluar, kur diskutuam për statusin e palatit të rinis, zgjerimin e projektit të kogjenerimit me termokosin dhe unazën e Prishtinës. Nërko ambasada shteteve të bashkuara të Amerikës në Kosovë vazhdon të mos e komendoj qështjën e vizës për kryeministrin e vendit, Ramush Haradina, i pyetur nga Gazeta Express, zëdhënë si Richard May,
ka thënë se ambasada amerikane nuk i komenton çështjet e vizave individuale, dhe se kjo është duke u bazuar në ligjin amerikan mbi privatësinë. E ambasadori amerikan Greg Delaware e ka mirëpritur deklarimin e kryeparlamentarit Kadri Veseli një ditë më parë lidhur me gjykatën speciale. Delaware në rrjetin social Twitter ka shkruar se mirëpret deklaratën publike të kryeparlamentarit Kadri Veseli dhe liderëve të partive të tjera, të cilët kanë ofruar përkushtim ndaj zotimeve të kuvendit të Kosovës për gjykatën speciale. Veseli në shkrimin e botuar të hënën ka thënë se gjykata speciale do të ndodhë dhe se ajo nuk mund të zhbëhet sado e pa drejt që mund të jetë. Po në kryetari organizatës e veteranëve të luftës së ushtrisë lindare të Kosovës, Nasim Haradina e ka reaguar ashpër ndaj shkrimit të Kadri Veselit të publikuar një ditë më parë. Ai nuk po pajtohet me kryeparlamentarin kosovar, i cili tha se speciala nuk mund të zhbëhet, duke thënë se kjo gjykatë do të bëhet në seancat e ardhshme të kuvendit. Në një postim në Facebook, Haradina i duke u drejtuar Veselit me nofkën luli, të cilin e mbante në luftë, ka thënë se shkrimi i tij është i vonë dhe i dëshpërueshëm. Po ashtu ai ka thënë Veselit që mos ta sheh veten si baba apo shpëtimtari specialës. Tutje Haradina ka shkruar se ata që nuk janë burra kanë dështuar gjithmonë duke aluduar tek Veseli, po duke përmendur edhe emrin e deputetit Milem Zeka e gazetarit Berat Buzhala. Postimin e tij, në të cilin nuk munguan gabime drejtshkrimore, Haradina e përfundoi me shprehjen ciu-ciu që Veseli e kishte përmendur disa herë në kuvendin e Kosovës. Tazim tani për ish deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës Azem Syla, i cili akuzohet për krim të organizuar dhe tjetërsim të tokave në rastin që njihet ndryshe si rasti toka. Megjithatë, gjykimi ndaj tij sot është shtyr shkak është gjyqtarja Nora Blaca, e cila është zhvendosur në një pozicion tjetër, kësisoj duke u paralajmëruar se gjykimi ndaj Sylës do të vazhdojë javën tjetër. Detajet nga kronika e Agan Hajdar Hoxhës. Me duart i lidhur Azem Syla u sol të martë në gjykat. Për të thënë fjalën hyrëse, pas deputetit të PDK-s erdhen edhe të tjerët. Që të gjithë këta akuzohen nga drejtësia për krim të organizuar në tjetërsim të tokave me pronësi shoqërore në Veternik e Llamnasill, rast ky i njohur si toka. Por kjo seancë u shtye për shkak të mungesës së gjyqtarës së vetme vendore, Nora Blaca, e cila mungoi. Për Blacën, e cila është avancuar në gjykatën e apelit, këshilli gjyqësor ende nuk e ka gjetur një zaventësim. Kryetari i trupit gjykues kërkoi që seanca të mbahet në javën tjetër derisa këshilli gjyqësor të merrë një vendim tjetër. Ne shpresojmë që këshilli gjyqësor i Kosovës do të marrë një vendim, qoftë pozitiv apo negativ, nga fundi i kësaj jave. Kryetari i trupit gjykues gjithashtu tha se pas avancimit të gjyqtarës Blaca, rasti mund të kthehet edhe një herë në fillim, pasi që 30 seanca e ndëgjuar nga kjo gjyqtare. Seanca për këtë rast përfundoi për publikun derisa avokatët u ndalën për të diskutuar rreth çështjes së paraburgimit të akuzuarve. Tazim tani për zhvillimet e tjera, ushtria amerikane ka njoftuar se një ushtar që shërbente në kuadër të NATO-s në Kosovë ka ndruar jetë. Shkaqet e vdekjes së tij nuk dihen, por që ato po hetohen, siç ka shkruar kështu Associated Press. Ushtria amerikane në Evropë ka njoftuar se Robert Jones ka ndruar jetë në kampin Bondsteel ditën e shtunë, por që nuk ka dhënë detajet e tjera. Në një njoftim të dhënë këtë të martë nga ushtria amerikane, 21 vjeçari Jones thuhet se ka shërbyer në policinë ushtarake, ku është bashkuar në gusht të vitit 2015, kur ishte caktuar në brigadën e 18 policore ushtarake në prill të vitit 2016. E policia e Kosovës nëpërmjet një komunikate për media ka përditur se është duke hetuar rastin e vdekjes së dy personave në fshatin Babimov së Obilishit, të cilët u gjetën mbrëm nga autoritetet vendore. Bëhet fjalë për GM 50 vjeç femër dhe BM 55 vjeç mashkull, të dy shtetas të Republikës së Kosovës. Bazuar në hetimin preliminar të kryer, në njoftimin thuhet se është ngritur versioni se fillimisht GM është ngulfatur me një litar nga bashorti i saj BM dhe më pas ky fundit dyshohet se ka kryer vetvrasje me armë të ftohtë, e cila është gjetur në afërsi të tij. Vlen theksohet fakti se nga informacionet fillestare që pozidon policia, ekziston dyshimi i arsyeshëm se i dyshuari vuante nga probleme psiqike
për një periudhë të gjatë kohore. Ky version mund të përforcohet apo të ndryshojë pas autopsisë, ekzaminimit të dëshmive të marra nga vendi ngjarjes dhe rezultati i hetimeve që po zhvillohet, siç thuhet kështu në komunikatën e autoriteteve vendore. Lidhur me këtë rast ka reaguar edhe qeveria e Kosovës në një komunikat për media, thuhet se ekzekutivi është i shqetësuar me informatat për vdekjet në rrethanat pasqaruara të dy qytetarëve të Kosovës. Qeveria ka kërkuar nga organet e rendit që ndryshohet ky rast sa më shpejt që të jetë mundur, po ashtu ka ftuar gjithë qytetarët që mund të kenë informata për rastin të bashkëpunojnë me organet e rendit. Ndërëm tem të informacionëve, me disa padi po përballet komuna e Prizrenit, kryetari sapo zgjedhur Myteras Kuka përmes një postimi në Facebook ka bërë me diezi, nuk ka gjetur mirë gjendjen në komun. Ai ka njoftuar se nga dy zarfët e para që i ka hapur si kryetare, para ishte padi ndaj komunës për mos respektim të kontratës në nënshkruar, ndërsa në zarfin tjetër ishte informata që një biznes kishte dërguar komunën tek përmbaruesi, nga se komuna nuk kishte paguar për shërbimet që i kishte marrë nga kompania. Më tej ai njofton se janë rreth 4000 padi nga qytetar, kompani të ndryshme private apo agjenci kundrejt komunës. Sipas tij, kjo do të thotë që në 16 vjetët e fundit çdo ditë pune është ngritur nga një padi në përgjykata kundër komunës së Prizrenit. E vlera e tyre mund shkoj në mbi 50 milion euro. Kto eventualisht do të paguhen prej buxhetit të komunës së Prizrenit dhe kjo shumë është më e lartë se buxheti vjetor. Haskuka ka paralajmëruar se ditëve në vijim do t'i publikojnë edhe probleme tjera që shkaktuara nga keq përdorimet apo keq menaxhimi i qeverisë së kaluar komunale. Nga Prizreni shkojmë në Mitrovicë dhe flasim për rivitalizimin e urës kryesore mbi Ibër, e cila ka mbetur ende e papërfunduar, duke i referuar kështu punimeve, të paktën nga pjesa veriore. Çfarë thonë autoritetet zyrtare komunale lidhur me këto vonesa? Marrim vesh nga kjo kronikë. Barierat po vazhdojnë të pamundsojnë qarkullimin në dy brigje të lumit Ibër në Mitrovicë. Ato kanë mbetur që nga 14 gushti i vitit 2016, kur kishin nisur punimet në rivitalizimin e urës së Ibrit. Derisa në pjesën jugore punët kanë përfunduar, rreth rrotullimin e veri kanë mbetur në gjysmë. Njëjtë edhe fillimi i sheshit mbreti Pjetër në veri. Qytetarët thonë se me këto pengesa në rrugë, qyteti po mbetet i ndarë. Qysh po shihet, qyteti prapë është i ndonë, telat, qysh po shihen, kënaqë nuk jemi, qaq? U duhet, më hjek edhe më konë e lirë, kje zunë, u nuk di pëse në vend të unë në Kosovë, më konë e ndonë me shtu me Sërbë. Kjo gjendje thonë se është e patolerueshme edhe autoritetet komunale të jugut. Nën kryetari Faruk Mujka tregon arsyet e ngecjes së këtij projekti. Praki që qysh nga filimi kërkon që 4 shatrat e veriut tjenë letemi pjesë e komunës veriore, pra po folim për Vidimriqin, Gushovcin, Vinarcin, Suhodolin, si dhe lagjen e doktorve. Dhe kjo është arsye pse nuk është nënshkruar kjo marrëveshje deri tani. Mujka thotë se si pale për fshirë në përcaktimin e kufive, nuk pranojnë tjetërsim të tyre e që është edhe kërkesë e palës serbe. Si pas ti me marjen e mandatit të ri, presioni do të rritet edhe ndaj nivelli qëndror, që pengesat e largohen e të mundësot levizja e lirë. Tani pasi që janë konstitu kuvendet në të dy komunat, atëhere vjen në rend të parë, kjo situatë e pa të lirushme më të tje për neve. Klan Kosova nuk ka mundur të hënën të marrë një përgjigje për këtë blokad nga kryetari Mitrovicës Veriore Goran Rakic. Deri sa të hënë nuk kanë dhe një qëndrim, as nga zyra e VS, e cila e ka financuar rivitalizimin e urës, që ndanë qytetin tashë 18 vite. Zona zotri, pas pak do t'jem bashkë me zotin Ruri O'Connell, ambasadori Britanisë madhe në Kosovë, për të komendua mbi iniciativën e fundit të një pjesët deputetve të kuvendit të Kosovës, të më shumë se 20-ve të nënshkruar për ndryshimin e projekt ligjit për gjykatën speciale, për qeverisjen dhe për aktualitetin politik në vend. Qëndroni edhe më tutje me Infomagazin, këthejme pas pak.
Zonë të tri, rikëthejme drejt për drejt në studion e infomagazines jam bashkë me ambasadorin e Britanisë madhë në Kosovë, zotin Ruri O'Connell, për diskutuar mbi aktualitetin politik në vend, mbi zhvillimet dinamike kryekput në kuvendin e Kosovës, duke ju referuar iniciativës të deputetve të kuvendit e Kosovës për ndryshimin e projekt ligjit për gjykatën special të interpretuar nga shumë kush si shfuqizimi i gjykatës special, gjë që ka shkaktuar një shqetësim të madhë tek ambasadorët e akredituar këtu në Kosovë, duke ju referuar sidomos Quintit, cilët kanë reaguar ashpër, po e quaj kështu ditëve të fundit. Çfarë po ndodh dhe cili është qëndrimi i Britanisë së Madhe? Natyrisht jo vetëm për gjykatën speciale, për procese më aktuale politike, bashkë me ambasadorin Ruri O'Connell. Zoti O'Connell, mirë se erdhën në studion e infomagazinës. Faleminderit, mirë si gjeta, edhe urime vit në ri. Urime edhe për juve, gjithashtu. Pak si pa paralajmërim mbetet në Kosovë në këtë periudhë pushimesh, duke se janë zhvillime dinamike të cilët ju kanë detyruar të qëndroni më shumë punë. Fakësisht po, ka ndodhur disa herë që në fillim të pushimeve, njëtë kanë tentuar me kontrabandu lëvizjet, idejt, përpjekjet, që nuk ka pasur në mbështetje, edhe kemi pa njëtë gjë këtë vit. E quheni kontrabandim? Po, sepse ka qenë, për mua ka qenë interesante, që kanë vendosur të hinë dhe të ashti këtë përpjekje disa orë para festeve, jo ditë, jo javë, po disa ora, pa paralajmërim, pa debatën publik. Edhe pse ka qenë një çështje shumë e rëndësishme, edhe një jetë një kohë shumë e rrezikshme për Kosovën. Më vjen mirë që nuk është votuar, më vjen mirë që vazhdon, edhe kemi dëgjuar ditët e fundit, disa, jo të mjaftueshme, por disa shprehje të përkrahjes për gjykatën speciale. Po e referoni qëndrimit zotit Veseli, kryetar Partisë Demokratike, krye parlamentar, një ditë më parë, pak të njështë i vetëmi nga liderët i cili reagoj paka shumë me një farforme, me një gjusën fjalijet pak të. Prej fillimit, duhet të themi, që ne kemi qenë gjithmonë pranë Kosovës qartë kove ma të vështira. Edhe ne kemi një interes, jo vetëm dëshirë, por ne kemi një interes shtetëror, britanik, që Kosovë të jetë sukseshëm, i fort, stabil, sovran, të përkrar, të integruar në kombëtarisht. Edhe ne kemi qenë shumë të shqetësuar bashkë me partnerë tonë në kombëtare për këto përpjekjet, sepse ata kanë rrezikuar ata që Kosova vetë ka rritur deri tash. Ne kemi dëgjuar deklaratët të politikanëve që dëshirojnë të ruajnë partneritetin e Kosovës me bashkësinë në kombëtare dhe shpresoj që mund t'i besojmë këto deklaratët. Po me qenë ma i sakt, deklarata i Quintit ka qenë e qartë, që nëse dikush përkra shfuqësimin ose ndryshimin e ligjit për gjykatë speciale, ata nuk mund të pretendojnë që ruajnë partneritetin. Mirë, ju thoni se Kosova është një shtetë sovran, dhe natyrisht Britania e Madhe ka ndihmuar shumë, që nga periuda kur Kosova nuk ka qenë shtetë dhe ka qenë luftë, e derim tani, kur Kosova po synon ta konsolidoj shtetësinë. Por njëkohësisht thoni se është një iniciativë kontrabanduar. A nuk kanë të drejtë deputetët e Kuvendit të Kosovës të marrin një iniciativë e cila është ligjore gjithsesi për të çuar më tutje? A është gjithçka sipas ligjit? Zoti ambasador, për arsye se tani më po flasim, nëse flasim për sovranitet, po flasim për drejtën e deputetëve. Patjetër. Po disen do të kishte thënë. Një është diçka mund të jetë e rrezikshme, e papranueshme, por gjithashtu mund të jetë, shteti mund të ketë drejtë apo diçka të tilla. Pra, në këtë rast, iniciativa ka qenë shumë e rrezikshme, ka qenë kundër interesëve Kosovës. Por gjithashtu në të njëjtin kohë, pyetja ka qenë, a kanë të drejtë të votojnë? Me qenë shtetë sovran, nuk do më thënë që Kosovë mund të veproj në mënyrë të një anshme. Kosovë ka thonë betimin, ka thonë besin që do të trajtoj këto akuzët në mënyrë serioze. Edhe Kosova vetë është marrë vesh me bashkësinë të kombëtare, ka thënë betimin bashkësisë të kombëtare, që do të formohet edhe do të përkrahet gjykatë speciale. Për do më thënë që nuk
nuk ban. Nëse liderët politikë shkelën besën në një situatë të tillë. Nëse kanë dhënë betimin e Kosovës, a e kanë dhënë? E kanë dhënë. E kanë dhënë me votimin, edhe me disa deklarata, me pajtimin e marrëveshjes, edhe sidomos me marrëveshjen me qeverinë Holandës, që do të vazhdojë. Bashkimi Evropian kanë investu qindra mijëra për funksionalizimin e gjukatës, edhe nuk është kundë sovranitetit me thanë që zban në fund procesit me shfuqit su diqka që ka qenë subjekt i marrëdhënieve në kombëtare. Mirë, le të kthehemi pak në retrospektivë, për arsye se do duhet të flasim dhe të japim shpjegime, natyrisht nëse një gjykatë e tillë është e drejtë, ose jo, ju zurin befasia nata, kam përshtypjen se ishte 23 dhjetori. 22. 22 dhjetori në kuvendin e Kosovës. Pra ju nuk kishtë asë një informat, asë kush nga liderët politikë nuk kishtë komunikuar me juve shembull ose me kolegët tuaj nga Quinti dhe ju për një moment e pat media se diçka po ndodh në kuvendin e Kosovës dhe vrapua që të shkoni atje. Bukvalisht ka qenë ashtu. S'kemi dëgjuar asgjë. Kemi qenë djani për iniciativë e veteranëve. Edhe ne kemi ditur që hala ka njerëz që janë kundër specialës. Kjo nuk ka qenë diçka e papranuar, po ne kur kemi menduar të deputetët e Kosovës do të trajtojnë ose do të përpjekin të shfuqizojnë ose ndryshojnë ligjin specialin. Kjo ka qenë surprizë, habitje më e madhe. Kemi shkuar, unë kam shkuar personalisht flas në emrin e vet, kam shkuar tek kuvendi, kam folur me disa deputetë. Disa prej tyre kanë qenë plotësisht të habitur, sepse ata nuk kanë qenë djani për çka është propozuar. Ka përshtypjen se mos e keni takuar deputetët e opozitës, po e quaj këto subjekte të tjera politike jo ata që bëjnë qeverinë, për arsye se një pjesë e madhe. Unë kam takuar të gjithë, sepse për këto çështje me që kanë të bëjnë me interesin kombëtar, zban me folme me një anës, një me anë tjetër, kam folme të gjithë. Garant disa kanë qenë djani, kemi qenë ne dim se ka pasur inicius sponsor deputet, por disa deputet të tjerë prej parti, prej të cilë parti, kanë qenë plotësisht në habitje për çka po ndodhë. Disa që kuptojnë më mirë marrëdhënien në kombëtare, kanë kuptuar ndikimin edhe pasojë që mund të vinë prej të cilë parti. Çfarë ju that deputetëve cilë ti takuat? Besoj që nuk do flisni me emra se kënde keni takuar, por qytetarët e dinë se kush janë deputetët të kuvendit të Kosovës. Kur e morët vesh, kur shkuat në kuvend, çfarë ju that atyre deputetëve cilët e kishin inisuar atë iniciativë? Unë ja kam thënë ata që kemi thënë publik, që jemi shumë të habitur, që ka qenë e papranueshme, sepse kjo ka qenë marrëveshje ndërkombëtare, ka qenë një zotim që ka dhënë Kosova, që nëse shfuqizohet, kjo do të minoj imazhin e Kosovës plotësisht, do të shfuqizoj jo vetëm gjukatën, por gjithashtu sinjalin që Kosova ka dhënë para dy vitesh, që është gati për drejtësinë në çdo kusht edhe në çdo rrethon, edhe që nëse shfuqizohet, Kosova do të ballafaqohet me pasojë të mëhershme, edhe do të thënë me një izolim total. S'po do të thonë izolim total, sepse ne jemi shumë vetëdijshëm që Kosova është pjesë e Evropës, edhe kosovarët janë evropianë. Ne duhet të ruajmë këtë miqësinë që kemi me popullin e Kosovës. Por gjithashtu në njëjtin kohë, ne duhet të pranojmë të vërtetën që bota në përgjithësi është shumë skeptik për Kosovën. Që edhe 10 vjet mas pavarësisë, Kosova ka problem, sidomos me sundimin e ligjit, sidomos në disa fushë të tjerë. Ne kemi qenë gjithmonë pranë Kosovës, por i dim që disa prej partnerëve tonë, jo vetëm ata që nuk kanë njohur, janë shumë skeptik. E rritën skepticizmin edhe tek ju, cilë si shtetë, si mbretëri, keni investuar atë shumë. Kemi investuar. Në Kosovë. E rritën skepticizmin edhe tek vendet mike me atë që ndodhi atë? Duhet të pranojmë që po, u rrit pak skepticizmi. Që deri tash Kosovë gjithmonë ka treguar gatishmërinë për të bashkëpunuar me drejtësinë kombëtare. Edhe kjo ka qenë habitje totale. Kemi menduar që liderët kanë kuptuar që nëse Kosova ka marrë obligim si shtetë, duhet të
respektohet. Kjo ka minuar këtë përshtypje pak. Shpresojmë që tash kuptojmë, shpresoj personalisht që kanë kuptuar, por gjithashtu ka pasur disa vendime të tjerë, që nuk kanë të bëjnë me gjukatën, por që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, emërtimin e gjukatëve, amnestim në rastin hajra, që gjithashtu kanë menuar imazhin e Kosovës. Pra janë më shumë probleme që ju kanë shqetësuar juve. Po mirë, zoti O'Connell, nuk kam dëgjuar shpeshherë, ose kam dëgjuar fare rallë herë, po që kështu deklarata nga ambasador, cilë japin një shqetësim shumë të madhë për opinionin publik. E keni quajtur natën më të rrezikshme nga lufta në Kosovë. Po. Atë botë, atë natë, opinioni publik nuk ishte në DNI, sikur se s'keni qenë në DNI as ju. Askush nuk ka qenë në DNI. Shumë pak njerëz kanë qenë në DNI të një iniciative të tillë, mbase pjesa më e madhe atyre të cilët e kanë nënshkruar atë peticion. Si shpjegohet kjo nata më e rrezikshme nga lufta e Kosovës? Edhe kjo është e vërtetë. Ende e vërtetë. Edhe pse. Deri kanë dalë akuzat e Dik Martit në 2010. Edhe kanë qenë akuzë shumë e rëndë. Nuk pretendoj që janë të vërtet, ose nuk janë të vërtet, si të nuk di, asë nuk janë në gjukacë. Por akuzët seriozet nevojitën një reagim serioz. Edhe reagimi serioz i Kosovës gjithmonë ka qenë bashkëpunim me drejtsinë kombëtare, edhe mas ndaj themelimin e gjukatës speciale. Edhe me këthy 180 gradë, prap, me thonë që kemi bashkëpunuar tash, por tash e këndërshtojmë, nuk do të bashkëpunojmë ma, nuk është serioze, por është shumë e rrezikshme, sepse është, thjesht është me thonë jo drejtësisë në kombëtare. Mira, ka arsye për këtë po e quaj kështu shkëputje të komunikimit ndërmjet shteteve mike ose kuintit në këtë rast që i ka prirë një proces të tillë dhe klasës politike që udhëhesh institucionet e vendit. A është arsye mos komunikimit që gjykata speciale si institucion ose shtetet mike që i kanë përkrahur dhe që janë në krye po të bartit procesit gjykatës speciale nuk kanë komunikuar me institucionet vendore fare përsa i takon gjykatës speciale. A është kjo arsye? A janë arsye premtimet që janë vënë klasës politike vendore se me gjykatës speciale në fakt Kosova do të përfitonte që është jetë të rëndësishme jetike. Ne kujtojmë, zoti O'Connell, se kosovarët janë më të izoluarit po e quaj kështu në rajon dhe më gjerë në Evropë dhe gjitha këto çështje të tjera. A është mos komunikimi arsye e kësaj ftohjes? Jo, ne kemi qenë qartë për gjykatën gjithmonë. Edhe duhet ta them të drejtë. Askush nuk i ka premtuar Kosovës asgjë për themelimin e gjykatës. Edhe krejt janë ndjeni që kjo është e vërtetë. Çka është e vërtetë që në atë kohë nuk ka pasur rrugdalje tjetër prej akuzave? Përveç gjukatës. Ka qenë shumë e nevojshme që të themelohet të Kosova të ecë për pare. Për 7 vjetë, Kosova ka ecë për pare duke të reguar botës që është gati për të balafëquar me këto akuzat. Edhe shtetet pak skeptik kam pranuar Kosovën në organizatën në kompëtare, FIFA, për Olimpiad, organizatët e tje, për shembull, kone e fundet për organizatën doganor, botëror. Duke pas e të skepticism, po duke me ndorë Kosovë është zotuar të trajtoj seriosisht këto akuzat. Pra nuk ka patur asë një premtim? Po nuk ka pas asë një premtim. Askush nuk të kishë pranuar me bro premtim që nëse ju gjukoni krimit luftës, ne do të japim diqka. Nuk është diqka për tregti ose për një marveshje këtë tjela. Por gjithashtu është më njështë shumë e rëndësishme me thonë që në këto rastet, për shembull, është përmendur antarësim në UNESCO. Ne kemi punuar vazhdimësisht për të përkrar Kosovën, për të përkrar përpjekë të Kosovës, për të integruar në këto organizatet. Kemi arritur shumë afër, po pse nuk ka pasur sukses për UNESCO Kosovë? Nuk ka qenë për shkak të mungesës përkrajes në kombëtare, sepse Kosova ka pasur. Kosova ka pasur një fushat mirë nga kopit rësëllimi, që ka po punë të mirë, por, dy ligjit kanë qenë shumë të rëndësishme, ligjit për trashëgimin fetare, ligjit për lirin fetare, trashëgimin kulturore, asë njëni nuk është zbatuar, edhe deri tash, hala nuk janë zbatuar, për dhe dhe më të në që shumë e rëndësishme për
çdo sendet, Kosovët e kryen detyrën e vet. Problem vendor i mos punës. Por le të kthehemi gjykatën speciale. Thoni se asnjëherë nuk ka patur ndonjë premtim dhe se zotimi është marrë nga institucionet vendore për proceduar më tutje për të hetuar krimet e pretenduara të luftës të ushtrisë e qëllimtarët Kosovës ose të personave që kanë qenë pjesë për arsye se ju thoni se nuk është çështje, nuk është një institucion që gjykon luftën qëllimtarë, por është institucion që gjykon individ që kanë mundur të kryejnë krime. Më intereson komunikimi me liderët. Zoti Thaçi ka komentuar live shpeshherë në deklarimet e tij iniciativën dhe thotë se nuk ka patur një komunikim fare. Dhe është pa drejt mos ketë komunikim, mos ketë asnjë informat institucionet vendore përsa i takon gjykatës speciale. Si e komentoni këtë? Po, ne kemi qenë prej fillimit i qatë që duhet të themelohet, nuk e di për punën e gjykatës, sepse kjo është puna e drejtësisë. Prokurorët të kryen punën e vetë. Po. Edhe në Angli mund të them që nëse prokuror zhvillon hetime, kryon një rast, nuk komunikojnë me qeverinë. Po, kjo është rast sui generis, zoti O'Connell. Nuk ka patur Anglia një gjykatë të tillë ose Britania e Madhe një gjykatë të tillë. A pali një prokuror i Kosovës që punon brenda Kosovës, brenda sistemit të Kosovës, ai ose ajo nuk guxon me komunikuar ose nuk duhet të komunikojnë me qeverinë. Pushtetet janë ndara, por gjykatë janë ndara. Një gjykatë speciale, jo vetëm për Kosovën. A duhet institucionet të kenë një komunikim ta dinë se çfarë po ndodh këtu, kur do të themelohet, apo ti lihet rasti, shembull zoti O'Connell, duke ju referuar deklarime publike të ministrave dhe zyrtarëve të Serbisë, cilë t'i apin deklarata vazhdimisht, kur nisë gjykata speciale, kush arrestohet nga gjykata speciale, vazhdimisht shpjegojnë emra të njerit ose tjetrit zyrtarë që është këtu aktualisht në politikë, dhe kryot një huti në opinionin publik. Po kryot një huti, edhe jemi në Ballkan, edhe do të ketë thashtemi për gjithmonë. Por ata që prindojnë që ne kemi lesë, ne edhim, ne nuk edhim, ata janë lesë, ata nuk janë. Unë besoj personalisht që asë kush nuk din, që asë prokuror nuk ka vendosur, le të vazhdojnë punën e vetë në mënyrë të ndarë. Pra do më thënë që nëse... Nuk din asë kush nga politika vendore, apo dhe nga ambasadët e akreditu? Si dhe mosën nga ambasadët, për mendoj që asë politikant, asë në Serbi, asë në Kosovë, nuk janë në djeni. Pra gjithashtu mendoj që e rëndësishme, që nëse prokurorët edhe gjykatës Kosovës duhet jetë të ndarë prej pushtetit, pra do më thënë gjykatë speciale duhet jetë ndarë prej pushtetit. Do më thënë që nëse prokuror vendor nuk kanë kontakt, mendoj që nuk është diçka asgjë e çuditshme që ata në gjykatën speciale nuk kanë kontakt. Mendoj që asë nuk bashkëpunojnë edhe... është krirë përshtypja që gjykatë bashkëpunon me shtetet e tjerë, armik, le të themi. Deklarata publike, dhe këtu janë zyrtarët më të lartë institucionalizëm nga zoti Thaçi, e më pastaj edhe nga zyrtarë tjerë të cilët e përbëjnë qeverinë. Se gjykata po punon në, po e quaj kështu, në urdhrat e Serbisë, do të ambasador. Po kjo nuk është pak e vërtet. Kush beson që Bashkimi Evropian punon në urdhrat të Serbisë? Kjo nuk është... Nuk duhet të komentoj ata që do të rritha që dikush tjetër, por unë mund të them që gjukata punon në mënyrë plotësisht të pavarur. Ne nuk dim, mendoj që askush nuk din, veç kryen punën. Dhe si është e mundet mos dihet fare dhe të thuhet se punon në... Po kjo më mirë, me pas drejtësi, kur prokuror edhe gjukatë kryen punën e vetë në mënyrë të pavarur, pa ndikim, pa përzirjen nga jashtë, kjo është, për ne kjo është normale, që askush nuk din, deri sa dëmë publik. Mendoni se kanë qenë qëndrime jo parimore, zotit Haradina dhe zotit Thaçi, ka qenë këtij kësaj situate? Nuk e di pse njerëz kanë reaguar, qysh kanë reaguar. Sepse spekulimet kanë shkuar deri në fund, zotit ambasador. Edhe mund të spekulojmë kush ka qenë mrapa, por ka qenë e qartë për mu, që ka pasur për krahje politike, për kënë inisiativë, që ka vazhduar dhe ende flitet që do të vazhdojnë për pjekjet. Edhe kjo do të ishte shumë e rrezikshme. Kjo do të ishte shumë e rrezikshme. Mendoj se liderët, për që ishte po i futëm edhe pak spekulimeve, për arsye se opinioni publik është shumë interesuar di, sepse ka shumë pak informata, zoti ambasador. Mendoj se liderët ose personat cilët e kanë quar më tutje, janë friksuar se mos po arrestohen, mos ka ardhur koha e arrestime nga gjykata speciale. Këtu nisën nga ata cilët përmendën raportin e Dick Martit, që është votuar në Këshillin e Evropës. Raporti i Martit ka qenë para 7 vitesh, edhe prokurorët të gjykatës
kanë kry punën e vetë. Nuk, veç, nuk janë zbatuar raportin e martit, kanë kry punën e vetë. Për dhëmë të që askush nuk është ndjeni qka është hetuar, qka do të paditit, qka nuk do të paditit, askush nuk është ndjeni. Për mua, nuk e di pse është reguar ashtu. Por, duke folur për parimet, mendoj që shumë e rëndësishme, ti kemi parësush, qka ka thonë Kosovë? Që Kosovë është gati për të balafaqur me këto akuzat. Edhe gjukata ka qenë mënyrën maj mirë të tregoj botës këtë gati shmërin. Nëse ne shpresojmë që nëse liderët janë kundër, të dalin ata me deklaratët, me thonë do të përkrajmë gjukatë speciale, do të bashkëpunojmë me ta, sepse është gjukatë e Kosovës, edhe ne nuk kemi asgjë për të fshehur, sepse ne jemi shtetë të matur, normal, evropian, ku së ndonë ligji. E disë disë për partive kanë qenë kundur, në ko, por... Kryeministri në këtë rast. Në këtë rast, por ka kali 2 vjetë e gjisë. Janë kryu obligimet në kombëtare. Edhe, fakeqësisht, duke folë për sovranitet në Kosovë, është banë me thonë, unë kam qenë kundur në ko, edhe thash, sepse unë jam një pozitë tjetër, është parimur me dalë gjithmonë kundur. Sepse është Kosova si shtetë që ka këto obligimet ndaj bashkësisë në kombëtare, për gjithashtu kemi folur deri tash për gjukatën sikur është diçka për të pëlqyer bashkimin në kombëtare. Nuk është as pak, është për të ndihmuar drejtësinë për viktimat që nuk përmenden shpesh në këtë histori, për viktimet të krimeve që janë kryer. Në mëndoni se fajtor për këtë është fakti se Kosova nuk ka kryer vetë një punë të tilë. Për Zotë O'Connell, këtu ka patur institucionet ndërkombëtare, ka qenë Miku që i ka hetuar. Unë Miku, duke ju referuar, Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Më vonë edhe Euleksi që i ka patur detyrë të bëjë një gjë të tilë. Nga ana tjetër kemi patur një vullnet të atyre cilët janë akuzuar edhe nga tribunali i Hagës për të bashkëpunuar, pra për të shkuar më tutje dhe për të zbardhur, për të shuar drejtësi. Kemi komandant të dënuar në Kosovë. Do të thotë, nuk është që Kosova nuk ka dënuar ata cilët janë. Pse të vazhdohet mëtutje me Kosovën, pse Serbia të mos të ketë, ose të jetë levatuar për shumë kënd në raport me Kosovën për këtë çështje. Hajde të flasim përgjithësi për krimin e luftës. Nëse ka një krim lufte, duhet të hetohet. Nëse dikush akuzohet, qoftë shqiptar, qoftë serb, atë duhet të paditen, të gjykohen. Për mua, kjo vlen edhe, keni përmendur Serbinë, kjo vlen edhe për Serbinë, edhe për qeverinë time, kjo vlen edhe për Serbinë, që çdo krim duhet të hetohet. Viktimet kanë drejt për drejtësi, por kjo nuk është argument kundër gjukatës. Gjukata veç lejon, lekëson, qasin drejtësi për disa viktimet që nuk kanë pasur drejtësin. Kush është kundër drejtësin për viktimet, as kush, por, duhet me them digje të tjerë, kjo nuk është turp, kjo nuk është njole e zezë për Kosovën nëse gjukon, ka pasër disa individë që kanë qenë kuqë në luft, që janë gjukur, janë dunuar për krimet që kanë dozër gjatë luftës, edhe kjo nuk ka minuar Kosovën, kjo nuk ka ndryshuar narrativin ose imajnë në Kosovës, as nuk ka ndryshuar imajnë e luftës. Për dhe më thënë që nëse kjo nuk ka ndodhur me ikti, me gjukatën në komptare, nëse kjo nuk ka ndodhur me Unmikun edhe me Oleksin, nuk ka me ndodhë as me gjukatën speciale. Kjo është vetëm një hap dhe drejtësis, por kjo ka qenë shumë e rëndësishme, sepse kjo ka qenë herë e parë që Kosovë vetë ka vendosur me themelun një gjikatë këtjel. Të tjertë, Tribunal në Hagë, Unmik, Euleks, kanë qenë kryes i bashkësis në të kërëtare. Kjo ka qenë herë e parë që Kosova është zotuar vetë që do të këtë drejtësin. Po, në paralelin time që është trova edhe si pyetje pak më parë, Zotë Ambasador, ju thoni se jeni për të gjykuar ose për të hetuar gjitha krimet që kanë mundur bënë, qoftë Serbia ose qoftë Kosovë, por problemi i gjykatës speciale është se po hetohen krimet vetëm të pretenduara nga një etni. Është gjykatë një etnike
dhe ky është shqetësim i madh i opinionit publik. Dhe kësaj pëlqej kështu bota perëndimore nuk i njeh këto gjykata ose nuk ka patur praktika të tilla. Dhe ky është një shqetësim që e kanë opinionin publik. Legjitim ose jo, komentojeni ju. Tri senda. Njëni është që ne nuk kemi gabuar kur kemi ndihri në Kosovë 99. Edhe nuk do të ndryshoj tek ne imazhi i Kosovës nëse vepron gjykata speciale. Çështja e ditë. Nuk e di kush do të paditit ose jo. Edhe në ligjë, mund të lexoni edhe në ndryshimin kushtetuese, asku nuk është përmendur që do të gjykohen vetëm shqiptarët. Asku nuk e di kush do të paditet. Krimet e pretenduara të UÇK-s, UÇK nuk ka patur tjerë përpos shqiptarëve. Është menduar. Ashtu. Haj, le të flasim më reale. Duhet të gjykohen çdo krim që ka ndodhur në Kosovë. Ne kemi ndërhyr, sepse regjimi në ko ka pasur sumet ndaj civilëve, sidomos shqiptarëve, në Kosovë. Kemi pasur të drejt, edhe ka qenë i hap i duhur prej NATO-s për të ndërhyr në ko. Ne kemi besuar në ko, edhe ende e besojmë. Por, pse është temeluar, pse është kërkuar një gjukatë në Kosovë? Disende. Njani është që ka pas mos besim për Kosovën, që Kosova do të trajtoj këto akuzet që kanë daru, edhe janë akuzet serioze, njerëzit nuk kanë besuar që Kosova do t'i trajtoj me seriozitet që ka qenë nevojshme. Edhe kur ka rastet, për shembull, kur zotri Lushtaku Hindburg del me një herë në spital edhe shkon në shtëpi, kur ka raste, për shembull, kur amnestohen njerëz që janë gjukuar për vrasjen e fëmijëve, mund të besojmë pse jashtë Kosova nuk është besuar që Kosova do të trajtoj këto akuzet seriozitet. Duke folur për krimet nga regjimi narko, vjen shumë interesant që plotësisht pajtohem që Serbia duhet të bashkëpunoj edhe duhet të merë me seriozitet. Në fakt, deri tash, ka pas 12 raste në drejtsinë Serbisë, 4 që vazhdojnë për gjukimin e Serbëve gjatë luftës në Kosovë. E të thoni se Serbia ka kryer një punë cilin nuk e ka kryer Kosovë? Po du me thonë që kanë kryer, sepse duhet të gjukohet se cilin krim lufte. Por kanë filluar pa në një mënyrë. Por gjithashtu, këto krimet janë kryer në Kosovë. Kosovë është shtetë sovranë. Kosovë mund të marë masa, me mbledh dëshmi, me ngrit akuzet, e di që i kam bashkëpunuar. Ne kemi mbështetur prokurorët të Kosovës të kryejnë në fakt këtë punë. Sidomos me viktimet e dhunës seksuale, po, gjatë luftës. Që ju keni qenë aktiv shumë. Edhe që ata kanë të drejtë për drejtsinë. Por, ligje Kosovës e pëngonë. Sepse ligje Kosovës, ligje procedural penal, nuk lejon paditjen e individve që nuk janë prezent në Kosovë. Mira, mas do një pytje konkrete, një ndërhyre në këtë ligjerim që e bëtë pak momente më parë. Kam përshype që shumë kushën nga opinioni publik mund të bëjë një gjithë të tilë, po transportojmë drejt për drejt zonë e azotrinë Facebook në Klan Kosovën, gjitha platformat e mundshme. Pse të ketë një gjykatë speciale për Kosovën dhe pse mos ketë një gjykatë speciale për Serbinë? Si do t'i përgjigjeshit? Pra, du më thënë që kur është emëluar anë ko, ka qenë pytje para Kosovës, nuk ka qenë para Serbisë. Ka qenë e nevojshme që Kosova të tregoj gati shmërin edhe aftësin të gjukojnë krimit tjela. Kosova faketësisht ende nuk ka treguar, së përdu me thonë për gati shmërin, për aftësin, me krejt këto qështje, për shembul amnestin, për lirimin e palejueshme e disa individve që janë dënuar, që duhet me qenë në burg, po lejohen të ikin, Kosova nuk ka treguar deri tash gatishmërinë, as aftësinë, edhe çka është bërë deri tash për të themeluar një sistem të drejtësisë që mund të krijojë besimin jashtë Kosovës. Nëse lexoni sondazhet e qytetarëve të Kosovës, mund të lexojmë që niveli i besimit për drejtësinë në Kosovë
shkon nga 10 deri 20%. Kjo nuk është kurgjë, kjo është shumë keq. Prandaj më thënë që kjo është arsye për Serbinë. Ne kemi dalë para dy javëve kur ka përfunduar punën e gjykatë në Hark, që ka gjykuar shumë prej liderëve të konfliktit për krimet e luftës në Kosovë, që nuk ka përfunduar hiç nevoja për drejtësinë për viktimat, edhe që ne do të vazhdojmë të kërkojmë prej cilësisë shtet të gjykojë ata. Dhe të avokonin në këtë çështje, përse ta gjetur. Mirë, qendrimi i Zotit Veseli ishte pak a shumë një tërheqje nga ajo çfarë ndodhi më herët. Mendoni se liderët janë bindur që të mos procedojnë më tutje, sepse ka gjasende që të shkohet. Shmësojnë që janë bindur, por jam shqetësuar. Jeni ende i shqetësuar. Ende shqetësuar. Jam ende shqetësuar sepse shumë e rrezikshme. Sepse është kundër besimi. Edhe nëse dikush mendon që nuk është e rrezikshme, që nuk do të ketë pasojë, gabon. Edhe kam qenë mjaft kohë në Kosovë, në Balkan, të mos besoj asgjë, deri sa kryet përfundimisht. Po, ju keni qenë në Kosovë, njeni realitetin këtu, jeni mishëruar me këtë jetë kosovare. Nisën nga familje, më pastaj, natyrisht edhe nga përvoja. Për cilat kanë qenë të qëndrimet, ose si shihni të qëndrimet e subjekteve tjera politike, karshi kësaj qështje? LDK, nga ana tjetër, dhe vetëvendosje. Basin vetëvendosje është pak qëndrimi më hershëm Ne jemi në një fazë, kërë të dhimë që jemi në një fazë politike shumë... Ne jemi në një fazë shumë shumë interesante politike, tash për tash. Që ka reformat brendë të cilën parti. Po. Realisht, disa ka një. Edhe kjo ndikon... Kjo ndikon në qëndrimit e tyre për gjukatën. Por u mendoj, pse kemi dalë aqë shpejt, aqë qartë për këtë qështje, edhe jo për qështje tjerë. Atë natë. Sepse kjo ka qenë, unë kam thonë shumë herë që, për shembull, krimi organizuar dhe korrupsion janë një kancer që do të mbysë Kosovën. Edhe pajtohemi ato. Po kjo ka qenë si infarkt. Si infarkt që mund të mbysë Kosovën me një herë. Edhe mendoj që për çështje të tilla është shumë e rëndësishme që të trajtohen si çështje të interesit të parë shtetëror. Nuk e di që ka të bëjnë partitë të tjerë, po shpresojnë që nuk guxojnë edhe nuk kanë idenë të luajnë politikë me këta. Edhe ne kemi qenë qartë edhe me ta, që është çështje kombëtare, është shumë e rrezikshme që të luhet me gjykatën. Po, shpresojnë që kanë dëgjuar. Ky është mesazhi që ju e drejtoni tek të gjitha subjektet politike ose aktorët politikë. Cili është raporti juaj, zoti O'Connell, zoti ambasador, me presidentin e vendit, zotin Thaçi. Shumë mirë. Sepse kishte një moment të një mu kur ishte debatuar për gjykatën speciale, dhe një të qëndrimit të ti, kur ju patët lëvizur, pak a shumë në formë demonstrative, nga e shfare patit deklaruar, pak të në si pas referimeve mediatike, më pas taj patja dhe komente të zotit Thaçi. Cilë është raporte, është lëkundur pak? Ja, po, kry atë fazë, por ne kemi bashkëpunim, normal, të mirë, punëtor. Unë e njo që 10 vjetë ose ma shumë. Pra do më thënë që edhe një kemi bashkëpunuar. Unë kam qenë bashkëpunuar si ngusht gjatë proceset të pavërsim të Kosovës. Në fakt, kam qenë grupëpunuar me ta për deklaratën e pavërsis. Do të vazhdojmë të bashkëpunojmë me lidertë që janë zgjedhur prej popullit. A e ka lëkundur pak a shumë komunikimin ndërmjet juve? A i moment? Mendoj që a i nuk është në Kosovë, tash, për më dhe që nuk mund të komunikoj me ta. Jo, kemi beseduar, kemi vazhduar komunikimin. E keni zgjedhur, pra, atë mos komunikim të mundshëm, zotin Thaçi. Ja, po, s'kemi pas mos komunikim. Kemi vazhduar komunikimin edhe bashkë me zyrën e ti gjithmonë, edhe nuk i kemi e më ndëprer komunikimin. Por mendoj që shumë e rëndësishme tash të liderët Kosovës të marrën përgjegjësin për zhvillimet. Pra pa hatrime, pa hatërmbetje? Pa, kemi qenë pak më, s'pëllu me tanë që kemi qenë të butë me Kosovën, por kemi, ende Kosovën nuk është gjithmonë trajtuar si shtetë. Në mëndër që ne kemi shpjetuar Kosovën nga njëherë prej vendimeve të vetë. Mendoj që shumë e rëndësishme që tash liderët të marrën përgjegjësin të plot për ata që përbajnë. Edhe kjo do më thënë që mos me thonë qytetarëve se ndë që nuk janë të vërteta. Sidomos në lidhje me qëndrimit e partnerve të Kosovës në komtarë.
Po i referoni pak a shumë qëndrimit zotit Taq, nëse nuk gaboj që t'ju perifrazoj. Kjo vlen për të gjithë. Për të gjithë. Mirë, një lajmë që se këshin dëgjuar më herët, së opinioni publik Kosovar është si mundet të refuzohet një vizë, shembul, një vizë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që është partneri juaj, pa dyshim, për një kryeministër vendi. Dhe kjo nuk mori një deklarim eksplicit në base nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por lani shihet keqe tek opinioni publik kosovari, cili është një popull që i don dhe i adhuron partnerët ata që kanë ndihmuar për këtë liri. Ky një lajm i keq. Për sa të komentoj për ata që bëjnë amerikan, sepse një partneri s'bën me komentu për këto sende, edhe nuk duhet të interpretohet një vendim për një individ, si interpretim, është kryeministër, por hajtë të flasë në emër të qeverisë britanike, ne dëshirojmë, sepse kemi interes, kam përmendur më herët, ne kemi interes që Kosovë të jetë të ketë sukses, të jetë qytet i fortë, edhe kemi shumë planet për këtë vit. Shpresojmë që të kemi investimin në sistemin e drejtësisë, ne kemi projektin e rikrutimit që varë paka shumë nga vullneti politik, po shpeson që të vazhdojmë. Kemi gjithashtu planet për forcimin e FSK-s edhe bashkëpunim, jo vetëm trajnim, por bashkëpunim në kuptimin e plot e fjallës mes ushtrisë britanike edhe FSK-s. Edhe shpeson që mund të kemi këtë vit një fokus për këto në problemet vitale që janë. Një rendite pozitiv për bashkëpunim mes vendeve. Por kjo varët nga dinamika e punës. Po jo vetëm varet nga dinamika e punës, varet nga mundësia e bashkëpunimit mes nesh. Edhe në çdo rast, politikanët që mohojnë drejtsinë të kombëtare, është shumë e vështirë për ne të bashkëpunojmë me ata. Zotë Kolonel, jemi 5 minuta që në fundit do dua edhe disa pyetje, natyrisht marr përgjigje. Si do të zhduket ecuria e kësaj qeverisje? Ka kaluar 4 muaj dikon qeverisë. Si po duket ju? Se jemi në qytetar, unë nuk jam qytetar. Po përgjigjemun? Po ose... Jo, përgjithme. Jo, pa tjetër se unë ka marrë t'i pyës, juve. Unë ka shku koha, mati, ku ne duhet të komentojmë për punën. Nëse qytetarët janë të knaqër me punën e qeverisë, le të mbështesin. Nëse nuk janë të knaqër, le të kërkojnë ma shumë, ose ma mirë për qeverisë. Pa tjetër. Qartë. Po demarkacion me kufirin me Malin e Zi që nuk ka kaluar ende, këtë 4 muaj, që ja dhe thënë se do të mjerën vendimet të mëdhaja, partnerët e koalicionit qëndrimet ndryshme një hutie madhe, Kosovarët në besin të izoluar. Së përdu me përdojat fjallë të izoluar. Po kështu është realitet. Është, nuk është rehaqme me apliku për vizën. Unë e disës, unë kam bo për vendit tjerë, kur ne si britanistë duhet të aplikojnë të vizën, nuk është rehaqme me najtë jashtë ambasadëve. Në fakt, ne kemi një sistem tjetër, mund të aplikojnë online dhe shkojnë i mërë një vizën edhe shpresoj që nuk është shumë bari madhë për qytetarë Kosovës të aplikojnë për vizët britanike, por e di që është, nuk është rehaqme, kur vendit tjerë të Balkanit kanë liberalizimin e vizëve nga Bashkimin Evropian. Kjo ka qenë, ne nuk kemi pjesë të Schengeni, për do më tenë që nuk kemi kushër në këtë proces, po e di që kjo ka qenë ofert i sinqert i grupët Schengenit, dhe shpresoj që Kosovë mund të shfrytëzoj. Por kjo varët plotësisht prej të zgjedhurve të poplet, edhe të votojnë ose të mos votojnë. Për opinionin tuaj, është okej kjo verzion i demarkacionit që ka shkuar? Duhet të vlerësuar si pas faktive, edhe qëto herë që është vlerësuar, është të reguar që asë që kanë ndryshuar. Nuk kanë ndryshuar. Pra du më thënë, në këto rastet, është pak e koklëvitur, edhe që nëse ke një grumbull dëshmi qëkaq që është në regull, edhe qëkaq që nuk është, kjo nuk do më thënë që duhet të dëgjojmë ata që na gëzonë, edhe të njërojmë ata që është... Që në bëjnë të hidhruar, po. Ashtu. Pra, unë mendoj që është shumë e rëndësishme të votohet si pas faktëve. Ka qenë një ofertë plotësisht e sinqertë. Edhe partnerët tonë evropiane, amerikanë, kanë të njëjtin interes. Që Kosova të ketë sukses, edhe që qytetarët të ketë një shoqëri, edhe njëtë me shpresë, me mundësitë, edhe me zhvillim ekonomik. Po, pa tjetër, këto janë fushat ku ju keni insistuar vazhdimisht. I me krejtë në fund, zotë ambasador,
Mendoni se këto, për këto çështje vitale, klasa politike do duhet bëhet bashkë për të zgjidhur këto çështje. Po që ishtu, jo vetëm demarkacionin ku filmin malë në zi, por o problemet për gjukatën speciale që diskutuam, të edhe problemet madhore, në një tryez politike të bëhet një marveshje, në nëni se është koha të bëhet një gjithë t'il? Ja, nuk të propozoj, politikanëve, që shme bo politiken, nuk është, i kemi, kemi dëgjohet, gjithmonë dëgjohet mas luftëve që duhet një unitet politikë. Kjo nuk është gjithmonë normale, por, për çështjet kombëtare, për çështjet shtetërore, duhet të ketë një qasje pak mbi politikës. Pa. Edhe duhet të... Të cilën duhet të ketë, jo vetëm kujdes, por një vizion, ma gjatë, për qytetarët, sepse di duke formën qytetarët atë kërkojnë, pa. Të cilën thjeshta? Kërkojnë më shumë, kërkojnë t'i lënë interesat partijake, për t'i parë interesat shtetërore. Pa tjetër. Për të ndërtuar shtetin që shkon... në barazim, po e quaj kështu, në udhtim me miqt dhe me ata cilët kanë investuar më shumë ti. Ka përshtypjen se do keni punë gjatë shumë, gjatë kësaj periudhe kohore dhe ambasador. Cilën për nesh kemi, por mendoj që kush ka punë më të vështirë është qytetarët e Kosovës. Sepse në demokraci ata kanë pushtet. Edhe nëse qytetarët kërkojnë më shumë, dëshirojnë më shumë, duhet të kërkojnë fakecisht, vazhdimisht, me zërë të lartë, prej politikanëve, prej përfaqësuesve të tyre të veprojnë në mënyrën që shkërkojnë qytetarët. Zoti ambasador, faleminderit shumë që ishe sot në Info Magazin. Shpresoj që jemi përsëri, studio ime duhet të hapë për juve. Shumë faleminderit, kënaqësi ime. Faleminderit të jumit që qëndruat me neve. Dhe në këto momente vazhdoni të jeni edhe më tutje me programin e Klan Kosovës. Ky është fundi i Info Magazinës, ne takojmë nesër. Mirëmbrëmje.